nuk mund të ketë dy drejtësi, një drejtësi për qytetarët shqiptar me kompsi shqiptare dhe një tjetër për qytetarët shqiptar me kompsi greke. Ka vetëm një drejtësi. Sot, ish zëvëndësi im është një person në kërkim. Janë 4 apo 5 kryetarë bashkisht Partisë Socialiste që janë në paraburgim, në pritje të daljes në gjyq për të njëjtën arsye, vullnetin e kësaj drejtësie për të goditur pa parë se çfarë ngjyre ka, unë do të isha i lehtësuar nëse ne do të mundeshim që t'i lidhim procesin gjyqësor mundësinë të përfundonte dhe në fund procesit të dinim nga drejtësia, jo nga Greqia, nuk kemi nevojë për ndërmjetës as të tjerë, as edhe aq më pak për kanale mediatike për t'i thënë njëri tjetrit ato që mendojmë. Por një gjë dua të them në fund. Greqia apo Athina mendon që topi është në këtë zyrë për këtë çështje, duke lënë të kuptohet që nëse topi nuk shkon në atë drejtim ku e do Athina, Athina do të hakmerret me Shqipërinë duke penguar procesin e andërsimit në Bashkimin Evropian. Kjo është jo europiane dhe kjo është shumë antike.